Një letër burrave, nën këtë titull të marrë nga libri i Liz Bukurocës, Femfes në edicionin e tij të tretë, mbajti këtë të mërkur një panel ku burra në karrierë folën për gratë në shoqëri, shtypjen, dhunën, patriarkatin dhe mentalitetin shqiptar e motej, duke dashur që përmes diskutimit të ndërgjegjësojnë. Shpesh shembujt ishin edhe personal, por mesazhet e dhëna jo. Ne, duke dal nga familje patriarkale, ne si burra veprojmë dhe sillemi në mënyrë agresive, pa e kuptuar se jemi agresiv. Librat letër burrave janë përpjekje për ta emancipuar burrin shqiptar, për ta kthyer lumturi në familje. Është një fenomen që ka lidhje me pushtetin dhe me keqpërdorimin e pushtetit. Ato persona të cilët kanë fituar pushtet ose është dhënë pushtet, mund ta keqpërdorin këtë pushtet dhe aty lind fenomeni. Dhe sigurisht që gratë janë një nga kategoritë, po janë dhe fëmijët. Çështja e avancimit të pozitës së gruas në shoqëni është aq dramatike sa fatkeqësisht i duhet alianca e një klasi shoqënor çfarë ndoshta i takojmë ne. Çka unë mendoj që është esenciale kur flasim për shembullin personal, është reflektimi mbi privilegjet që i ki si moshku, si burë. Ambasadori Bashkimit Evropian në Shqipëri, Silvio Gonzato, në fjalin e tij, u ndalti nevoja e thyrjes së stereotipeve. We have such a huge responsibility in a way in Në fillim mendova pse një panel vetëm me burra, por është e qartë që kemi një përgjegjësi të madhe në përcaktimin e mënyrës se si do të ndahen rolet në shoqëri. Ka stereotipe që ndikojnë në mënyrën se si njerëzit zhvillohen. Për mua, arsimimi është thelpsor, sepse duhet të ndryshojmë mendsinë e djemve e vajzave. Vetëm përmes arsimimit mund të arrish ndryshime që janë të qëndrueshme. Për një orë e 30 minuta të pranishmit, përballë një publiku grash në fakt, u ndalën të rëndësia që ka kontributi personal i secilit në rrethin e tij për të ndryshuar qasjen e shoqërisë ndaj grave dhe respektimin e të drejtave e lirive të tyre.